Dhe ju këtu përmend një ato biletat e Zotës e Gugalis, ato e në thërime në krasi me këto që kanë marë, që kanë vjedhë qeveritarët për zotëri. Tani, të dashur qyvetarë dhe qyvetare, janë dy jetime, një jetim parlamentar dhe një jetim i skapit, të dyja përpiqen të varrosin çështjen. Ju sjellin ju konfuzion me Gugale stër Gugale, me Zoto e mërtire të tjerë që janë absolutisht inkriminuar gjendjer. Dhe këtu gjithçka bëhet për të mbuluar hajdutët e vërtet. As një qindark nuk vizte dot pa firmen, pa miratimin e Diramës. Në zitjen e fuqishme të Donagaqo dhurat madhit, a e dini ju zonjë që a i ka dhuru edhe gjerën 30 hektar tokë shqiptare të tjerve? A e dini këte ju zonjë, nuk e dini, e keni përkshu. Pra, kjo afer është një afer monstruose. Kjo afer do zgjidhet vetëm nga qytetarët shqiptarë. Ndaj dhe u bëjë thirrje shqiptarëve, u bëjë thirrje qytetarëve shqiptarë, të përgatitemi për protestat më të fuqishme, për të shpartalur këte vello të zezë vjedhje korupcioni që po hidhet mbi ju, këte përpjekje djallëzore për të mbuluar këte afer më të madhet, të zbuluar gjertash, por që e theksoj këtu është jo me shumë se një dhjeta e aferës së portit të Durrësit, aferë në të cilën, por do jetë në radhë të tjera, Edi Rama, kësaj here në konsent dhe në bashkëpunim me Lulzim Braven, kanë stisur plaçkitjen, grabitjen, e 810.000 metër katror kanë larguar dhe po largojnë, po lanë Shqiprin pa porte, Vlorën, Durrësin, po e kthejnë në Barin. Përfundoni, zoti Berisha, se mbaroi koha. Shëgjinin është ruar në portin Luca, ndërkohë kërkohet të mbushen kontejnert me miliarda euro me tokë publike. Mbaroi koha, zoti Berisha. Mbaroi koha, po vjedhja e tyre ka kufi vetëm qiellin, ndaj dhe u bëj thirrje qytetarëve shqiptar të përgatitemi për protestat më të fuqishme që ka njohur ky vend, sepse vetëm protesta e juaj do të jetë shpëtimtare për Shqipërinë dhe shqiptarët. Fjala për zotin Balla.